bën ti? A ki fitim? A që është nxirësh? As nxirësh? Që priti në oltar në për stacione? Kuj për atë sen ty bën? Kuj për atë sen ty bën? Në hen kryja jë mërzikur. Pak ata blak na ma shumë ata se na. Kong qef, kong historijës, kong burral, kong lëtër zillakit, jo në tonë sanë, po këshajon kong, shka duhet me kong, që me kong gjoa, me kong burra, më shme më shkryjë të të nëme nga fyqa, me bërë, më shme më shkryjë të të nëme nga fyqa, me bërë. Së vazhdo shatë që po kemi mbetur, alo? Alo, mirë më nxesi? Mirë më nxesi. E përshëndes koha vizionin se ndërë të gjithë televizionet është maj me kolushem, me gazetor, me krejt, edhe në veçanti, e përshëndes drejtorin, edhe më safije në përshëndes. Faleminderit. Ndërsa ta kështë të dalë nga tema veç e përshëndes nga zemra, e nga shpjeti zëdhëm së kryeministin e për zëtri dhe gjithë të qëllin. Çmimi noftë, çmimi utimet. Dy fjallë, qërë që ka të shtrek? As ti s'moj me fjallë, s'moj se kanë s'kam qef, s'kam qef, se u dhjo se më njojnë platë, bës s'kam qef. Ta që jesë më këtë fjallën venë, a banë me fjallën, a banë. E, po ma këtë më vishë vdekje. Gjdo popëllë, gjdo krytarë, gjdo minisë në bëtë, unë i musha 70 vjetë, kur nuk ja ka bon me gisht poplit, kjo po ja bon me gisht, e qaj gishtit dhe të kënë dishka, se njerit ja bësh me gisht e fynë. Shka me folve që janë unë të? O, politikantë, kuptohë që ne kanë përmëtu shumë herë, po kur gjo përmëtimi së përshkon në venë. Se ku ma problemi, se di. O, politikante thuj veç për të lita jo, një për popël, qifësha, mund politikanti qifësha. Shqip, ma pa jam qimu në onën. Ha, shqip. Po, vallaj, politikant vetë për stunicat vetër, për flotë vetën. Për neve hisë për popël. Ne kanë zërobit, një grujtë, për mashtron, të javë qimu në onën, të javë shkërë, një kom shtremtë. Po, vallaj. Ja që i nënën që është kërë, ema se më baroj asfalt, ema më baroj rrugën e qëli kupin e qëli karin tem. Kur gjosë qëli, një qëli? Se dure, se dure, dure, dure. O djorë, o djorë në më në ta shifësha, që u bunë në horë me djorë të shumë. Po ta ku dhe dure? A për mua të më shenë gjithë bërë. Juki, jo? Se dure, se dure. Ati, ati, ati. Qa jasë, o, o, jam pëti. Na i një orë të sakretë të shëma kështu pira të kësajde. Në të në unë. Qërë të balë qapirë? Qërë të balë qapirë? Qërë të balë dura? Qërë të balë dura? Kem nevoj për arsim, edukim dhe infrastruktur. Unë më investuën në infrastruktur, infrastruktur. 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 Ka njerës për karot që s'kanë shpi në bikollëm, në shpi në bikollëm, dhe infrastruktur, infrastruktur, në shpi në bikollëm. Shola vetë për mirë kërkojnë, për parojnë. Për veti për hypin rogat për bojnë ka 3.000 euro, edhe për do këtë pak, e neve me 45 euro. Në bank i thash, thash anaj për bile 13 në rogë në omen jashifësha, thash anaj për bile 13 në rogë në omen jashifësha, në omen jashifësha. Tha ja s'ka, thash, Allah, kini qef mi hongër për veti. Unë e dyshojë sukses dhe hopat sigurët, juve dhe gjithve dhe kryetarit, dhe personisht të vetës. E për plurin qëta shka një vje, a e lukët? Shumë i lukëtur, shumë i lukëtur. I paparaporë, i vendosëm njërë vertikali, orizontale. Hunder pëntet nga në tjenë, unë të në shrajbe në më cingë. Gjidoj që lojtë të zagët. Duhet me pasë një farë, vetë... Valohaj, ju bash njerë dhe herë në mushme ma... Fusnota, fusnota. Fusota? Fusnota, fusnota. Fusnota! Ishë mare ti.
Po, shë zotën, miro puna, miro. Qëtajrë e thikës, mi do me thonë me familje, me thmi, me ketë. Blus, nuk o kjo brëlloj, vetë mi që e qesin, masa sajra, shkojnë e hullë. Mendis rrugës, nuk shkojnë me qitën, kë... Mendoj. Hajde ditën e mirë, faleminderit. Ju bëj thirrje gjeve që dali në zgjedhje me 15 nëntor edhe të votojnë për atë që a do zemra, dhe më thënë. Që ata... Edhe asë një lëtë mos mbetet pa dalë në zgjedhje. Si janë zgjedhjet e para të shtetit tonë të pavarur, edhe tash letë fitoja që e meritan me të vërtej që dhe të nga qej për para, në drejtë Evropës. Nuk që janë vetë pa punë. O, am dhe falë bre. Do ma fiti. Pës një atë që me nëmë për lidarë tonë, imajën e lidarëve tonë. Pun, të ka thonë, na imi natë e ditë që të shojmë pak është dritë. Që të fjallu a jakë. Be që të pacëllë në kësha bo kryetarë të Kosovës, a di pse? Pse për ndërtonë Kosovën. Qaj që ndërtonë Kosovën, qaj është për me zgjedhë kryetarë të shtetit. Freedom për Ramush Haradinaj, freedom, he's not guilty, he's hero, freedom për Ramush Haradinaj, freedom, thank you America, thank you USA. Qka është raporti progresit? Progresit është, për qka? është, për me të rritën të qka? Ha? E nuk dimë në më shumë. është, Për me të rritën të shka? Ha? E nuk dimë në më shumë. Qka është raporti progresit? Progresit, nga kënë mësu nëjene, për ta, nga kënë një smiku nëjene. Televizion që është për qëta. Vesh progresit, e kujtë më shumë. Unë menoj se për kësha mu, adin shumë e rejone, kësha mujtë, adin kësha posë mund, ata, si kësha posë mundësi, kësha mujtë, kësha posë qef mi dënu. Menoj se krejtë, sepse Kosova së ka menu për këtë e kështu që kësha mund, për shumë, kështu shka ona atë në veç, me dhonë, kësha thonë që është... Gavit e këmë. Lërsoni ju si qytetari Ferizajt mungesën e veceve publike në qytetin tonë? Oh,